Mani, për shumë, po të ishim bashkë dhe shqiptarët, sot do të kishin një kandidat në balotaj, qoftë zotin Osmani, qoftë zotin Taravari. Dhe ajo që mua më bën për shtypje ndryshe nga zgjedhjet e tjera, për shumë, Fronti Ali Ahmetit këtë herë ka afruar atë që askush nuk e mendonte, pra ka bërë një koalicion edhe më të gjerë, për shumë, një prej rivalve të ti ndër vite politikë, me Ndu Thaçin, Zjadin Selen, ndërsa nga ana tjetër ne kemi hapur një mbështetje të Albin Kurtit në mbështetje të pjesës tjetër. Tani të themi si do tishte, si kur tishte kjo, se askush nuk e dinte që zoti Pendarovski do të pësonte debakël në zgjedhjet presidenciale dhe nuk do merrte më shumë se 180.000 vota. Kjo është e saktë, sikur shqiptarët ishin bashkë, ndoshta kandidati i tyre do të kalonte në balotazh, por kjo nuk ka kurfar garancë se ai, ose nuk ka kurfar shansash që në raundin e dytë të zgjidhet për president, duke pasur valen e nacionalizmit që ka kapluar elektoratin Maqedon. Do thot, shkuarja në balotazhin e kandidati shqiptar do kishte më tepër simbolik, do ishte më tepër simbolik për dëshmuar se shqiptarët janë faktor determinus i shtetit, në shtetin e Maqedonisë, por gjasat për të zgjedhur si president një kandidat shqiptar në zgjedhje të lira është thuajse e pamundur. Në këto rrethana është thuajse e pamundur. Prandaj të dy bloqet shqiptare kërkojnë që në zgjedhjet e ardhshme presidenciale presidenti të zgjedhet në kuvend e jo përmes zgjedhjeve të drejtpërdrejta. Kjo është një lëvizje e zgjuar e BDI-s që është përpjekur dhe si duket ja ka dalur që t'i animoj edhe votuesit e pakicave të tjera, si që janë turqit, romët dhe bosnjakët. Dhe kjo e faktorizon këtë parti shqiptare. Por në anën tjetër, nëse ju vendosni që të hapni gamën e përfshirjes së qytetarëve pa dallim për përkatësisë së tyre etnike, atëherë nuk mund të thirreni shumë në legitimitetin e një bashkësie. Do thotë më ju shëndroheni në një parti qytetare e cila grumbullon apo bashkon qytetarët me priardhe të ndryshme etnike. Prandaj kjo i bën mirë shqiptarëve, kjo do thotë këtë politikë është dashur që ta ndjekin më herët, por ja që më mirë vonë se sa kur. Zoti Selmani, ka për shumë gjatë fushatës, unë po thuaj se kam